Und thon jam i kuq, ti më thua jam i bardh. Un me huqe, ti me huqe dhe të zezat radhë radhë. Në le zez, motër e zez, babi zi e babë zi, në gjdo hap një varez kjo atë dheu i një zi. Oh, kjo atë dheu i një zi, në no, obës këtë tere vërerit, varen e shtat e shqiptarit në përsqepet e skifterit, dham për dham, e si përsy si ti mua dhe unë ty, në naime, në najote zënë e qajnë në për të dy. Djali babën, baba djali në vuan ta zërë, ta përzërë, që ta pjekë në hedhë dhe gjadhë, ta ja presë mishin me gëshërë. Botë e qmëndur, djali qmëndur, zoti qmëndur, të gjithë të qmëndur, vetëm vdekja bën të sajën, haj, haj, s'ka të dëndur. Perëndi, o perëndi, bota thonë se ti kur dash ke bën si do e bën si di. Shejtërin e vëndit tonë nuk e ka dhe një tjetër është këtu baba të mori, kërë e fronë një ti vjetër, jemi robë, kurbani tia, varfanjakë dhe dërvisha, jemi robë, kurbani tia, me gjamia e me kisha. E pra, ti o perëndi, pse në lënë dorë të djalit, që na shtypi, na përtypi në për nëvullat shakalit, dhe ri e bënë se hirë, bënë si kur asë gjënë nuk di, nda edhe ne jemi kondra, duham i tjetër përëni, duham një zot që të na kap, të na kap e të na tund, të na tund e të na shkund, dhe vrasis të japë fund. Oh, më falë, Perëndi, për këtë fjalë që guxova dhe i thash i rëmbyrë dhe i trambur. Mirë po gjua, më rre dhëmbin, atë dhëmb që më ka dhëmbull, më rëmben edhe më nxit, kurse shihen sa jezit, diku mburren me jevgjit, diku tallen me profit, për të ligun flasin mirë, për të mirin flasin keq, gjuhë e tyre, gjarë përfshihet, kombi varfër vuan e heq. Së e me fjalë, për të kusarë, vi dhe ha, vi dhe ha, me një barkë sa dy hambarë. Ata lëre i mosinga, ata kanë një vullë në balë dhe një qindë dhe një mbalë, dhe një qindë dhe një dëmbalë, zdo dhe mbalë me shtatë presa, përforë kombi ka të tijat, me miliona, miliona pjesa. A i lipset që të roj, e to e mos që do të roj, qoft me hir, qoft me pahir, se dhe atje ku bie zjarri, shpërten lulja me mirë.